mesaj. Edhe mua s'më rrit bytha ai. Po ule vetë në njeri, qke? Kam të thënë që interë, pusha. Pusha më është qenë, pusha, i them vetës gjithmonë. Pusha më është qenë, i them vetës, shkë që fletë. Edhe prapë se dëgjohë. Shepe, edhe prapë nuk e dëgjohë vetën. E thua me zëtë ullet në duket. A? E thua me zëtë ullet në duket. Gjithkonë. Χαρές που γεύτηκα και απογοητεύτηκα όλα εσύ. Είχε μέχρι το μουζίκ, τρατάρ! Όλα εσύ. Χαρές που γεύτηκα. Με γερά φιάλα. Εγώ καμ φύγει να θέρω, μόσα ρόνι σε κουγετώνε. Ιετώνε είναι ερσίρ, νουκ να δουε δρίτα. Πλάσε δινιέρ πέρα τη φούντη είναι ερσίρ, διζέρετ. Πλάσε δινιέρ. Greki poshtërin dyrë. E me qëra fjala. Me qëra fjala. Pushon mor Arjan, po pushon mor vla, nuk është momenti Arjan. Shekujt e errët po vinë Arjan, pusho. Tani, Gonduka, para se të filloj me ty, se unë e bëra kombinatë sot emisionin me njerës interesant, po vinë mesaje pa fund që më falenderojnë, më thonë bravo Çani, këmbledhur nga të gjitha ngjyrat, nga të gjitha horizontet, nga të gjitha, janë shumë të kënaqur njerëzit. Po sigurisht të anjënës të zgjuar që i thonë këtë gjëra. Po flasë për pjesën tjetër. Pa ata që hanë, vetëm hanë, hanë, dhe pastaj flënë. Dua të mbaroj me tikun që e lash mes. Tik. A është e vërtet që në shtator, Adriatic Lapaj, ti fillon një lëvizje, së bashku me një grup tjetër, një grup tjetër intelektualësh, me kauzën e vetme, që mos ngatrohen dy njaja, se po i dhe më shumë se dy gjëra dy njas ngatrohet, do t'japësh vetëm një, të të ndjekë ose jo, me kauzën e vetme, të hapet më në fund, njëre mirë, gara, politike dhe elektorale në këtë vënd. A fillon në shtator, apo unë kam informacionet të gabuara Adriatic Lapaj. Kjo është momenti jotë që ti bën finale në tani. Dhe basaj, ti e miki emisionit në datë që ri këtu me mua, për qëfë, Në daqë, do rrishë, dakord, ose kej qef, po bravo. Po, është që shqie edhe etike. Një sekundë edhe etike. Një sekundë, Sofi, tëftuarit e mi kërkojnë kafe borbone, të lutem dekafeinato, do njëri. Dekafeinato për Gondukën, për Karamuqon, të tjerët jo duen kafe. Unë e hëngre. Po, e vini hëngri, e përshka borbone, dhe një kafe për shkurtër për Bat Kadilin. Ishë nove, Sofi, bravo. Po, tiku, ky ishë momenti. Ky është moment i jotë, sepse mbajnë, të një bajnë e jepen. Ne do zbresim në teren, si që ta kam thënë dhe në kaluar, dhe unë jam njëri vendimesh, fatë mirësisht nga takimet e shumë ta më rezulton që nuk dojmë vetëm, dojmë i gogja, dhe dojmë njërës cilët kanë kontribute në jetën publike të vëndit. Do zbresim teren për të takuar njërës nga afrë dhe për të folur dhe për të bashkuar vullnetet se shtresave të ndryshme të shoqërisë, cilat mund të kenë dhe bindje të ndryshme politike, por për disa pika, ne do duhet i bëjmë bashkë. Dhe do zbresim teren për të kërkuar bashkim vullnetesh për hapjen e garës, ndryshim në kodit zgjedhor, duke hapur listat përfundimisht, duke hequr kryetarokracinë nga ky vend, i cili, siç duket, i ka marrë frymën. Dhe kryetarokracia me emrimet e veta në lista ka bërë që në politik përgjithsisht, jo gjithmonë, përgjithsisht të promovojnë dhe të vegjetojnë kryesisht servil politik të cilët thonë vetëm po dhe nuk thonë jo, kryesisht njërës pa identitet politik të cilët marim parat në kuvënd por në 4 vite legislatur nuk bëjnë asnjë projekt ligj, asnjë debat parlamentar dhe nuk i dëgjojnë asnjëherë në foltorin e kuvëndit, dhe nuk imrojnë kur interesat qytetarë, dhe njërës cilët votojnë edhe në dëm të interesat qytetarëve. Së dyti do dalim për të kërkuar konsensus të masë social dhe të gjërë social sa i takon ligjit për referendumet, është debatuar dhe është folur shpesh, po më besoj që do të abim realitet. Parë, do jetë vetëm një kaos, do jetë shumë se. Do jetë disa, po t'i rendisë. Jo, nuk nga trojët aji, sepse gjitha në funksion të një shoqërie demokratike. Pra, ligjit për referendumet, ne sot kemi në fuqi një sistem si pas cilit kemi mundësi të zgjedhim njërë në 4 vjetë të zgjedhurit tanë, pra e kemi aftësim për t'i zgjedhur, por gjatë 4 viteve nuk kemi
të drejtë dhe nuk e pas kemi aftësinë që t'i kontrollojmë punën e tyre përmes referendumeve në rastet kur ata ndërmarrin akte dhe nisma të padrejta për qytetarët. Do kërkojmë bashkim vullnetësh dhe konsensusi edhe sa i takon votës së emigrantëve. 2 milion shqiptar, po i rendis, 2 milion, e mbyua unë, 2 minuta, e mbyua, 2 milion shqiptar të cilët janë bashkëfamiliarët tanë dhe bashkëkombasit tanë, cilët kanë këtu familjet e veta, po kanë dhe kontributet e veta, po kanë dhe bizneset e veta se kanë investuar në këtë vend, do duhet të japin dhe ata verdiktin e tyre për jetën politike dhe për drejtimin e vendit, dhe është një drejt që u shmohuar pa drejtësisht. Dhe kjo ka një rëndësi shumë të madhe për demokratizimin e Shqipërisë, sepse kjo përshkrojton proceset demokratike të vëndit sa i takon faktit që emigrantët janë të pa kërcenushëm. Nuk i kërcenon do të me vëndën e punës, nuk i ma do të me kë vajti dhe qyshu me kë ullë, dhe sigurisht ka një standart jetese dukshëm më të mirë se mesatarja e vëndit tonë për të pasur aftësin për të ndarë drejt qapin nga sheqeri. Dhe e fundit, paktën në pikat kryesore, është depolitizimi administratës zgjedhore, si pas cilës konceptin ton tashmë duhet që administrimi zgjedhjeve të hiqet partive politike, sepse nuk ka pse partitë e mëdha numrojnë votat e atyre që janë më të vegjël apo atyre që janë të pavarur. Ne duhet administrimin e zgjedhjeve t'ia kalojmë atyre të cilët nuk kanë lidhje me partitë politike, që janë profesionet e lira. Greqia është rasti tipik dhe është model dhe nuk ka asnjë kontestim zgjedhjesh. Duhet ta bëjnë profesionet e lira që janë noterët, avokatët, dentistët, arkitektët, duhet ta bëjnë gjyqtarët, prokurorët, të cilët në bazë të një ligji dhe sistemi të caktuar, përcaktojnë me short dhe nëse Adriatiku t'i bje shorti të shkojnë në Korç, për qendrën e votimit që administron Adriatiku si avokat, nëse aty kapet një problem me procesin zgjedhor dhe me votën, atëherë ty t'ikën licenca. Nuk ka asnjë avokat, siguroj, noter apo çdo profesion tjetër, qoftë gjyqtar apo prokuror, që do rrezikonte vendin e karrierën e punës dhe licencën me cilën mban familjen e vet për votën e X deputeti apo Y kryetari bashkie. Kjo është pak po e sigurt. Këto janë dhëna të provuara. Kështu që modestisht ne do dalim të bëjmë rrugëtimin ton për të mbledhur vullnete. Ajo që un dua të them dhe të theksoj, janë pesë kauza, janë pesë fabula që duhet. Katër. Janë katër. Katër. Janë katër fabula. Katër. Të cilat unë mendoj dhe ne mendojmë që janë themele të demokratizimit jetës publike në vend, në momentin që këto realizohen, pastaj se cili grupim i cili... Po këtë target grup prekti që të vinë pra në sheshe që të nëmbështesin për këto? Dojet takim lagje më lagje, shesh më shesh, në bulevard do marshojmë sigurisht... I kuptojnë mase madhe njerëz dhe këto të katër të adreti? Do t'i kuptojnë pa tjetër, njerëz këtu i marrin si një, si i trajtojnë jo, si inferior. Ka ca njerëz që i kuptojnë, po ka dhe shumë që si kuptojnë. Do vem t'ua shpjegojmë dhe më lër dhe mbarova, do vem t'ua shpjegojmë, ndaj do vem. Ky është një rrugtim i gjatë. Shkretëtir. Po do jetë një rrugtim i vështirë. Nuk është Adriatiku ai apo ata që do jenë në këtë rrugtim ata të cilët e zgjidhin këtë problem. Ne kemi në dorë idet, kemi në dorë udhëheqjen e gjës, sepse thuaj që si s'doli një, si se bërë një, apo dalim. Kemi në dorë qëndrueshmërinë, kemi në dorë vendimin për të mos u kthyer më pas. Kohën kur do të ndodhë dhe masivitetin e kanë dorë qytetarët, që do të thotë, unë nuk bëj më pas nga kjo gjëja 6 muaj, 6 vjet, 60 vjeç, nuk e di këto do realizojnë një ditë. Uroj shumë që betejë jonë të jetë e shpejtë dhe bashkimi qytetar të ketë efekte të një tsunami i cili do t'i detyroj dhe do t'i imponoj të bëjnë këto ndryshime. Adriatik, ja të shohim reagimet panel. Curi, diçka duhet thoshim, duke se pashim për e shenjë. Për të që tha Adriatiku. Unë vazhdoj të provokoj si filozof, ose më mirë si studiosi filozofi, se filozof është fjale madhë, nuk e pretendoj të jemë, popullin tim, se ka një klishe që thuhet populli s'ka faj, populli se kritikon dot, populli s'bën gabime. Sigurisht që ka faj, sigurisht që e kritikon, sigurisht që bën gabime. Fakti që prodhon këta lider që ka prodhuar, populli ka prodhuar, se s'u ka sjell njëri me parashut. Me Adriatikun sa që kemi biseduar, unë qëndroj skepticizmi tim që o do ndryshoj populli, pra në kuptimin o të sjell një popull tjetër, të ndryshojmë brezat, ose pastaj Adriatiku ka misionin e pamundur që të ndryshojë njerëzën mentalitetin, të cilët në botë kuptimin tim shumica e tyre janë komunist, materialist, interesat gjinj. Dakor, këtë bëj për provokim të mirë, nuk dua të shajë. Çfarë kuptoj unë dëgjoj? Shpresoj që të kuptohet kjo që po thua, se njerëzit e marrin literalisht. Nuk ka problem, se unë s'po kërkoj vota akoma, s'ka gjë. Gjithsesi, shkundja do t'i bëj mirë. Tani nëse Adriatiku arrin të ndrojë mentalitetin e popullit, nuk do t'i duhet 40 vjeçari që ju desh mëjsiut në shkretë të tjerë. Nëse jo, Adriatiku nga 2023-shi, në 2063-shin e mbyll si çështje.
Një sekund, jo, se ke fjalën ti tani, do flasi. Ja, tani ti hove. Dakor. Tani është publiku që flet zotrin, publiku elitar. Don Duka. Është drejtë. Kishte një gjë për të thënë për atë rregull, je totalisht dakord apo tezat e ti duken të parrealizueshme? Në përgjithësi unë për të rritën politikë. Jo, jo, po për këtë të Adriatikun, jo për Adriatikun, domethënë. Çfarë të mbeti nga këto katër fabula që thaj, cila është, cila është sipas teje? Besoj që ka drejtë që ngul këmbë, që të vazhdojmë fund fundit dikur të ketë sukses. Sepse faktikisht është e vërtet që në politikë shqiptare janë 3-4 persona, thuhet, do të thonë kryetar të partive, po këto partitë si puna jo nuk kanë erën si të mëdhe, nuk ose diktojnë gjë. Po e drama e këto tjerë natyrisht që me këtë kohë zgjedhor që është mund të mbretërojnë sa duan vetë. Pra me dimitim do të jetë dakord që me një sistem tjetër elektoral me listat hapura, këto kryetarët mos vendosin. Po mund të vinë të rinj politikë, cilët e meritojnë të vinë, sepse kjo klasë politike që është përfshihet edhe më brenda, hyn tek si thosh tek klasa e vjetër politike. Bushati, pas të kaloj te këtë kadill edhe te kulla. Bush, shkurt çfarë është një reagim për të thënë Adriatikun, nuk është debat. Po, asë mora për debat. Ti e dakord Bushat me këtë thotë Adriatiku? Ti kush tip karizmatik i thotë gjërat me pasion, edhe kjo është një nga ato gjërat e para që bën politikanin. Nga 2-3 gjëra mua më duken, për shembull, numrimi elektronik tash nëse zbatohet në Shqipëri, u provu që ishte shumë mirë. Nëse zbatohet këtë gjitha nuk shkon fare pastaj që të ndrohen mënyra se si numrohen apo të vinë një avokat, da do vi ai me zor ta çosh ti që tu mbasi licencën. Nëse bëhet numrimi elektronik u bë në kamës, mbaroi brenda orës, u sqaroi gjithçka. Pastaj pjesët e tjera u mendoj që ka gar, nuk jemi keq për 30 vite dhe këtë e besoj, kur ka probleme në Amerikë, në Francë, në Itali, me demokracinë, në Angli. Unë mendoj për 30 vite është hecur goxha, megjithatë sa më shumë inputet ke dhe më shumë gar, më mirë është, hapet gara patjetër. Ti je dakord që të hapet gara? Po gara është puna që duhet futet njëri ta shqyen muri, nuk është puna se s'ka gar, ja e provoj qorri dhe i doli diku. Puna që nuk i merr dividendët, merr ditës. Ai e lindi. Mori 12.000 vota, edhe shumë pak. Po kjo është gara, po atë gara bori edhe ai. Mori 16 dhe po, s'është pak. Ai ka drejt të thotë i shqyen, pse do të shqyen? Po jo, jo. Dyrat e politikës do të presin që me një gard bësh direkte. Dgjoj, një pyetje ka unë, nuk e di. Po jep ikon. Kodi zgjedhor që është realisht. Ti mendon që i frenon të rit hyn politik apo i favorizon? Njësoj, do të marrë 10.000 vota në një qark që të bësh deputet. Njësoj si në shumë vende të botës. U prishin koalicionet klasike që të paktën nëse hyshin koalicion. Njësoj si në shumë vende të botës i penalizon, por ky është një kod që të paktën ndan një majorancë. Pra ka vende që nuk bëhet dot majoranca, ka në Amerikë dy parti janë. Edhe nuk thuhet se është demokraci. Më pyetesh se kjo i favorizon të rritë futën politik apo jo? Duhet ose të jenë, domethënë, të pëlqyeshëm nga kryetari, rasti konkret nga Rama apo nga këto parti të tjera të mëdha, ose duhet të rrit bëjnë këtë lloj gare, të thonë në mënyrë të vazhdueshme 40 vjeçare që fund fare të gjithë ministrat e qeverisë të rinj. Po kështu është për gjithmonë. Që ky Erlind Gjori shumë i suksesshëm, edhe mua ka pëlqyer shumë. Po mori 12 vota, mori bëj 14 afër 14. 14000. Nuk është një numër, nuk është një numër i konsiderueshëm. Jo, më po çesi ka fillimi im, më fillim. Edhe është për njerëzit që ti besojnë dikujt që e nisën dhe pastaj ikën. Ai nëse ndërkohë ky sistem ka më siguri. Tjetër zgjedhora do të kishin profesorë parlament patjetër me shumë votë. Faleminderit Goni. Ka dilli, ky është momenti jot. Je dakord totalisht me Adriatikun apo ke gjëra me cilat pjesërisht pavarësisht se temat janë për të diskutuar, nuk besoj se janë tema referendare, nuk diskutohen dot në referendum, sepse janë shumë të komplikuara dhe njerëzit do kenë pro dhe kundra për çdo nga ato që u than. Unë nuk besoj se po ndrum sistemin do kemi ndryshim në elitën politike. Apo atëherë ti je totalisht kundër tezave që kundër tezave hapja sistemit ose bindjes së Adriatikut. Hapja sistemit është gjë e mirë. Ndryshimi i elitës politike nuk garantohet prej hapjes së sistemit. Nuk garantohet. Nuk garanton asnjë ndryshim i sistemit. Pra nuk është sistemi që prish gjërat. Të njëjtën lëndë do futish, është si një kompjuter. Ato që hedh, ato do nxjerrësh. Ja, ti fjalë në fund për ta mbyllur. Ato që hedh, ato do nxjerrësh. Sistemi fund fundit mund të sfidohet nga gjithkusht, siç ishte rasti i zotit Qori apo dikujt tjetër, të gjithë mund ta sfidojnë sistemin. Po i që i hapur natyrisht është më mirë. Por e pra, po ata thotë Adriatiku, pra, po thoshte është më mirë të jetë i hapur. Po patjetër që është më mirë të jetë i hapur, sa më i hapur, gjithmonë sistemet elektorale ndryshojnë.
Mund të bësh një sistem komplet majoritar. Kjo është me keqë më është bërë... Lutem. është bërë... Kjo është për Spanjë, që mos iki Barcelona. Kjo është favor të majoritarë, për e ka bërë vetë më bërë. Jam dakord të dhe... Ashtë kjo më bërë, ashtë kjo sistem, a i që është bërë Spanjë. Kanë bërë vetë më bërë. Basë, lutem, të mbaroj. Basë, ka qepë konsumi si mas si mas. Ore, të dy e kanë bërë më bërë. Madi, është bërë më keqë se, kanë vëdhe lisë në mbjurë dhe rajonate. Të dy e kanë bërë sistemin për të garantuar atë që është kryetarokracia. O, barë, dhe me gjitha të dhuati, më të kështë sistem. Edhe po e hapën, sepse gara nuk është vetëm sistemi. Kur hynë politikë, ka nevojë për ca mjetet tjera. Dhe nuk është vetëm talenti politik dhe u hap gara dhe mbaroi kjo punë. U ndryshua elita. Është edhe ai populli që çfarë kërkon, është edhe agjenda politike. Po rregull pra pa ato, shiko, barabartë. Por jam kundër hapjes. Ata janë barabartë gjithmonë valla. Po të barabartë, më dakord. Po nuk janë tani barabartë. Opinioni tim është shumë thjesht. Mund të bëjmë një javë debat për cilin sistem preferojmë. Të hapur ta quaj un majoritar 100% gjithë Shqipërinë. Të paktën të jetë konsensual, jo i bërë nga një forcë politike. Më i hapur se kaq nuk ka. S'ka konsensus. Të them të hapur Arjan, ndaje Shqipërinë. Me kë konsultuan ata? Arjan, jo përfaqësim. Ndaje Shqipërinë 100 zona, se do hyjmë në debat. Dhe bëjnë 100% majoritar, secili provojë të zgjidhë zonën e vet. Ky është i hapur. Ishte një zonë elektorale. Të pyetën ata kur e bën sistem. Proporcional nacional. I hapur, do thërmohet politika, do bëhet edhe më korruptuar. Qëllimi i sistemeve si pong, nuk është thjesht të ndrohet një brez politik dhe një tjetër. Ty të kam mbritur, që ke ministra që si dia semrin, Arjan, janë nga 20-30 vjeç, nuk i dima semrin, ca ishin dhe ikën, dhe nuk i mbaj mend as për fytyrë as për emër. Po shini ka kjo. Po ti pra për atë që ne quajmë elit politike apo brezirim politik, nuk e garanton sistemi po them. Do sistem të thjesht, 100 zona Shqipëria, majoritar dhe pikmbaroj. Ose 100% një zonë elektorale 100% proporcional. Nuk do garantoj kjo gjithçka. Do të sjellit ty ata themun një proporcional. Do të them ta mbaroj. Ja, sekond goni. Ta mbaroj 100% e bën një zonë Shqipërinë, proporcional 100%. Pa asnjë korrigjim asnjë gjë. Do të fragmentohet politika dhe morali politik në Shqipëri do të prodhoj agjenda të tilla politike që partitë do shiten dhe do blihen pasi të kenë mbaruar zgjedhjet. Sepse në fakt çdo sistem e ka dhe ilen. Ka pra ilen e vet. Ore, njerëzit e bëjnë sistemin, nuk është sistemi që bën njerëzit. Unë jam dakord me të qita quri. Qartë. Vetëm një ndërhyrje të vogël, bëj më. Nuk jam kundër hapjes së mos kishit. Pastaj vetë kulla po. Po mos e ekzagjerojmë peshën. Plotësisht dakord që sistem perfekt nuk ka. Pa më sistem ideal vetëm nga një forcë politike, natyrisht është i dëmshëm. S'ka asnjë lloj konsensusi. Nëse ju kujtohet, pati një marrëveshje me PD-n, marrëveshje e cila u shkel. Qartë, qartë. Dhe sistemi u bë domethënë në favor të majoritetit aktual. Konsulta ka qenë me ditë se zgjuan me emër 100% majoritar është sistemi më i mirë. Nuk marr përsipër me thosë kush është më i miri. Po të paktën ky është më i keq. Po të paktën ti je konsensual. Po të pyetë ti njëri. Po do bie dakord, edhe në referendum s'është konsensual. Gjysma do thon po, gjysma jo. 51% po pyet asnjë, po edhe ku bën asnjë. Ka referendumi nuk është konsensus më burr. Është imponimi i shumicës. Çka krijon ti molla? Se mendoni, referendumi është. Po themi referendum, nuk po themi referendum. O zotri u prishin koalicionin klasik në mënyrë djante. Por nuk jam dakord me sistemin, mos ke kuptohemi. Okej, një sekond stop. Skuva. Po si më thon se goni goni, please. Kulla, ti lish mendimi jot lidhur me këtë gjë apo nuk jetojmë sa shqipo njëherë, ja. Nuk jetojmë sa shqipo, do thot. Unë ja uroj Adriatikut, po unë goni e ti nuk do ta shohim dot atë gjë, domethënë. Kjo s'do thot tani, po ne tani të bëhemi kaq kështu, kaq si. Po ta garantoj që me këtë sistem, me këtë situatë, me këtë ekonomi, me këtë oligarki, kjo punë, të thash para dy ditësh do na çën si të paraqoshme ti thua jo, do ta vëmë këtë bazë. Si ti thua kurse të fitova bazën që thash ka për të fituar Fredi nga brenda nga burgut. Të fitova edhe këtë tropojës, do të fitoj edhe këtë që do ikim zgjedhjet paraqoshme. Mbaj mend. Ti do të mosh kredi? Vdiqja. Edhe do ta bëjnë kushtetutën. Do ta bëjnë kushtetutën në formën më të mirë politike me votën popullore sipas rregullave që duan. Kështu që ka kohë, do rrim të shohim. Ora ti kur tikun apo jo valla? Po forca valla, un po them forca, ne nuk do ta mbrim, do jemi në pension valla. Inshallah për fëmijët tanë do të çat. Po ti pse po zgjuri i vjetër? Ti je moshë tikut apo burr? Jo, un se moshë tikut jam gati 50 vjeç, ti kush je, është 32 vjeç. A më fal. Kështu që gati s'te bën moshën, nuk nga që nuk e tregon 50 vjeç, prandaj thash. Gati thash. Po. Gati. Ja 49. Edhe çështja është, imagjino brezi i lirit i kullës, as do ta dëgjoj fare tikun, domethënë do i thot bravo, heci me ty do t'i rraj shpatullat, nga ana tjetër do vjen aty te parti do i thot ç'to m'japësh ti mua që ta e bën. Nëse ka s'ka ç'të t'japi. Partit nuk ka se parti, se s'ka më parti, këtë nuk mba, ti je i ri dhe nuk e mban mend. Ne kemi pas parti me Gondukën,
Qoj, për shembull, dikush aty në kongres, e shante Fatostanun, dilte ai tjetër, replikonte, s'ka më parti, vëlla, partia këtu është njëshi, dhe ai që ka vullën që vëmë për deputet, s'ka parti, s'ka parti. Se ç'a parti ka, i tha Sali Berishës këtu, vëlla. Ai ishte këtu që i tha Sali Berishës, ai ka rënë pishman për 2008. Jo, tha s'ka marrë pishman. Që do të thotë që unë duhet të kuptoj që vazhdo marrveshje mes këtyre, sistemi politik partiak nëna ka rënë. Ne kemi sistem politik të kryetarëve. Ti thua Katowice, pra. Ka rënë sistemi politik i partive. Kemi sistem politik të kryetarëve. Sistemi elektorale ka për kryetarokracisë. Atëre fjalë fundit tiku, para se të mbarojmë, të kalojmë te gonit, te bardhit e gonit e... Unë zotin Kua e vlerësoj shumë edhe e du fort, po problemi zotit Kua është rrime këta që e kanë shtypë popujnë. Në përditshmëri, përgjithsisht. Por unë rrimë këtë duhun, po s'ka mësime përgjithsisht. Se unë si jam as deputet, e unë meritoj si jam as deputet, as unë dar partijë. E zgjidhëm me këtë problem. Po si ka mundësi më të erdhi kjo më po. Edhe kulla që aq e mirë thotë se ti urrime këtë dua. Po ç'të bëjmë? Po s'mos vetëm ata që shtypin. Po çelçat e kash s'ka. Po ndaj dua se është genuin, po nuk është i drejtë me raport me popullin. Po ç'të bëjmë? Më shiko, ti se nuk dëgjohesh. Kjo punë e drejtësisë raport me popullin, ne nuk kemi as xhallarës për ftrinjë. Unë çelçat e kash s'ka. Maksimum nga pshok gonin, edhe Ervini dhe Çani. Ne s'kemi një dorë se kam vurë këta valla. Dy zgjidhje, dy zgjidhje. Ai ka mbi unë. Dy zgjidhje ka, o do rish me shtypsit o me shtypurit. Kështë kulla mire ka, bla. Po me... Po me i greke, kush filmon, bla. Shtypsit, kush filmon. Shtypsit janë një dorë njërzisht, ndërsa... Për ta mbyllur tiku. Shtypsit janë një dorë njërzit, ndërsa të shtypurit është popuj, po qështë janë që popuj mi afton të kuptoj fuqin e vetë. Ato popuj që e kanë kuptuar fuqin e vetë, nuk i shtyp do të njërë. I ke shtypi greket. Se i vëmë flakën nga fiumi në fundë dhe nuk kapë gjerënë. Më vjen mirë që merë të shëmbu, sot është e rëndiqë. Po, për isë të vërtetës. Del Grecia, një sekund, një sekund. Jo, i kështë shtypja. Jo, për isë të vërtetës. Unë mund të kemë rezervat e mija për shumë gjëra. Po, i kështë shtypja. Nuk është këtë debati. I kështë shtypja tje. Provoje shtypi. Provoje. Provoje. Ose mos vetëm grek. Mirë, mirë, po falimentun. Rregu. Jo, jo, nuk falimentun. Në 2008. Po jetojnë ata më mirë apo jetojmë ne më mirë? Meqenëse falimentun. Nuk është me tarnë edhe 1900. Jo, jo, sot grekët janë me shpinë në Athinë, me shpinë ishu. Nuk është këtë debat. Po mirë, kishin se kanë 200 vjet që kanë kapitalizëm. Tani, po ta mbyllim asgjë. Një sekond se iku koha. Se jam kundër, këtij sistemi unë dhe pse ky është më i keqi. Ky sistem është më nga basket në Spanjë. Sepse do është dash të ulet Pesha Baskët dhe nga pjesa tjetër, mos e gjë Katalonia. Po mor, po. Dhe përveç asaj ish fut delisa e mbyllur. Përveç analizimit ish fut delisa e mbyllur. Është i vetëm, është unik. Se rradha ishte mbyllur me lista këshilltarëve kësaj. Më i dyri të ndyrve. Vërtet? Tani edhe këshilltarët ishin me listë mbyllur. Tani se dua të ta kuptoj që po. Po mor, po. Se votuan. Ashtu kanë qenë gjithmonë. Po mor, po. Jo, po ka pas më. Se dua qytetarët ta kuptojnë. Jo, të plot. Prit, prit. Po jap dy shembuj. Shiko, si mendoni ju, është më lehtë korruptosh kryetarin e partisë apo të korruptosh 15 zgjedhës? Kryetarin e partisë apo? Po pra, ky sistem ja dha ka dhënë çdo fuqi se ky është krijuar me idenë që kryetari popullit na korruptohet dhe kryetari partisë se zgjedh më mirë. Kryetari partisë është më lehtë korruptohet se sa populli, është më lehtë korruptosh një njerëz se sa 15.000 njerëz. Pati as diskutohet. Iku kjo. E dyta, po të marr një shembull në Kosovë. Kosova ka të hapur. Tani si është parlamenti i Kosovës? Është më cilësor apo më pak cilësor? Është shumë më cilësor. Ja pra që lista e hapur nuk krijon një parlament jo cilësor dhe po të jap një shembull dytë nga Kosova. Pra, ti ku thot, nuk ka sistem, se thua jo, nuk ka sistem të... Perfekt nuk ka. Perfekt? Absolutisht. Por sigurisht midis ti, këti dhe këti, mund të zgjidhim një të mirë. Tani, gjithë dakord për këtë, nuk kanë debat për këtë. Tani, më lërë të mbarë. Pritshmëria më e ngritur, duke thënë që me ndryshimin e sistemit zgjedhor i zgjidhëm problemet e politikës gjithë. Se kanë thënë, nuk të zgjidhëm ai. Po dakord janë gjithë këtu kush është kundër. Ai thotë, nisja e garës të jetë në kushte normale. Shiko, pastaj kush fiton? Tani, po do të them 100% majoritar. 140 tu skema është i hapur 100% majoritar. Dua ta kundërshtoj pak për garën. Tu skema është thjesht. Një sekond. Tu skema është thjesht Arjan. Një parti e madhe të arrit ta merr deputetin dhe me 7-8000 vota. Një parti e vogël, siç ishte rasti LSI-s herën e fundit, edhe me 30000 vota s'an zer deputetin. Po më fal. Kështu që për sa kohë ti nuk e ket përkufizuar sa vota vlen një deputet, ky është mohabet koti, më ata e deformojnë votën si duan. Po prandaj po tiku dhe ata ti mundet sot. Ti mundet sot të marrësh 80000 vota në Shqipëri dhe nuk e nxjerr një mandat deputeti, hipotetikisht. Në rregull? Kuptova po. Tani, po të marrin shumë nga Kosova, ndoja që të bashkë. Jo, mbyllë se tani na iku vërtet. Në Kosovë donin të digjnin një nga hyjet në ngjitje,
të politikës Kosovës. Që ishte? Vjosa Osmani. Po. Në embalment? Në po, LDK? Sigurisht, po. Po e nëzorën e procedurat nga partia. Por, për mes sistemit hapur, ajo jo që nuk e dojgjën dot, po ajo mori gjithë partin. E vërtet është. Dhe vajti atje ku vajti. E vërtet është kjo. Dhe lisa dhe hapura bëjnë që të mos kemi jesmena në parti. Unë nuk pretendoj që 120 deputet dojë e nyje, kur, nuk ka për të nëth. Po leti fusim 10-15-20 yje aty brënda, që ta udhëheqin debatin publik, se ngelin ignorantët, duke e marrë popuj në qafë sfarë. Të jam dakord me Adriatikun, vjen keq. Ka na bëdhe që i për njerës i din të flasin të ashtu, për zërë, është bërë fare skandale, kupton. Ti ku je i madhë, dorish me ne? E mbyua, dorim me ju, po, është që shkjetike. Atere, falenderoj shumë u kënaqen, nuk kam bëruar emisioni, tani është momenti të bëj. Jo, nuk kam bëruar emision, nuk kam bëruar. Tani është orë 11. Jo, po, emisioni është deri 12, problem. Tani do bëj një pauzë të vogël, se dhe me një herë dori, kthehemi, sepse kemi tre fabula i doje ashtu. Pra jo kotë gjatë kemi se u bë çametja, do kthehemi prapë. Kemi fabulën e Gondukës, që e ka të thjesht fare Goni, do të si arriti të marrë 44.000 vota në këtë sistem. Dakor? Kemi fabulën e Bart Kadillit. Ora kjo humbi apo dës tani? Është humbi reale apo mos do shtat Berisha ka drejt kur thotë që ka qenë lëni kasapan? Bardhi u do të më thuash ti vëlla këtë histori. Deri tani prova s'kemi parë. Provën kuptimi materiale që të shohim më shumë ulësi të manipulohen. Sigurisht janë këto gjysma numëruzve, etj, janë të gjitha këto që janë bërë para zgjedhjeve. Që pra se thua kanë bërë garën të vështirë në nisje për palët, ëh, se pushteti është gjithmonë i favorizuar dhe por un bardh dua di qëndrimin tënd dhe planin tënd për të ardhmen, ç'plan ke ti? Pastaj do të pyesë kullën si e parashikoi se kulla po fiton disa baste, edhe pse them drejtën se kanë vënë një bas, po kulla interpreton si baste dhe mirë bën sepse e ngjyrë misionit. Si e parashikoi për shembull një nga gjërat që ka thënë, fitoren dhe në tropoj, mua s'të çon më ndjej, për shembull të fitonte tani si e ka marrë ti Goni, çan ndodh në ato në undergroundet e votës, nuk e kuptoj fare si e ka marrë tropoju. Tropoja ka gjithmonë bastioni i PD-s apo jo? Ishte e pritshme tropoja. Ata që njohin PD-n ishte e pritshme. Kishte një ose Shkodrë për shkakun. Por nëse ku ka më vonë, mos e konsumoj. Okej, dakor. Dhe pastaj me Karamuçën dua që të kuptojmë pak cilat janë disa nga teknikat e tjetërsimit të votës. Karamuçën se nuk kam ne të quajmë manipulim as vjedhje. Jo. Tjetërsim. Për vetësim. Për vetësim. E Karamuçën gjithashtu ka dhe dy orientim, për ta thënë ka dhe dy teknika se shpejt do ikin në Angli, në Londër, sepse ka një bëhet një lloj work si quhet kam study tour vizit studimore dhe për bashkëpunimin midis Cambridge-it, Oxford-it dhe Universitetit Tiranës. Kut, për herë të parë bëhet. Dhe atje Karamuçën më duket se do trajtohen. Ja do të them diçka kur ta nis pastaj. Do t'i lëm surprizë? Do ta lëm surprizë. Okej. Okay. Atëherë le dëgjoj. Tani është momenti që ne të bëjmë një giro në Grand Galeri, sepse ka mbetur vetëm pak hapësira komerciale. Banimet janë shitura të gjitha. Ku ndodhet Grand Galeria? Në Izberisht e Rotonda. Të gjitha rrugët çojnë në Grand Galeri. Është një qendrë e madhe tregtare, zonë zotërinj, është dhe një rezes banimi, po banimi mbaroi. Ndodhet pranë Rotondës, Bulevardit Ri në Izberisht në Tiranë. Janë mbi 70 njësi të ndryshme tregtare, dyqane, zyra, magazina, të përfunduara tashmë të gatshme për zhvilluar çdo aktivitet. Nxitoni për të qenë ju pjesë e këtij suksesi në Grand Galeri. Për ta bler apo marrë me qira hapësirën e duhur në vendin e duhur, kontaktoni sa më parë në Instagram Grand Investment, në Facebook, gjithashtu në email, dhe keni edhe kontaktin me një numër telefoni që Ledio, nuk e di a do e ketë sot e ke Ledio në ekran, po është në ekran. Shnoni atë numër dhe merrni telefon nga nesër e dëgjon te çani te ABC News-i. A kanë mbetur një dyqan me çatçmimi? Do keni edhe ulje. Po përdorni këtë, e dëgjon te çani. Po përdorni, e dëgjon te çani, keni ulje për metër katror. Si u kanë gënjur asnjëherë, provoni, merrni numrin e telefonit. Shënoni po. Kujdes. Sepse Grand Galeria Zoja Zotri në mos është hapur, do hapet për pak ditë dhe te Almeksi. Jo, mfal, bëra gabim. Sepse në fakt në Grand Galeri në një super hapësirë atje mbi 1000 metër katror do jetë dhe Almeksi. Po ç'është Almeksi do thoni ju? Almeksi është një market i papar ku ju mund të arredoni çdo gjë, një hotel, bar, restorant, shtëpi, zyrën tënde. Shumë lehtë në fakt, Almeksi ndodhet në rrugën e Durrësit. Është aty për 25 vjetësh, design, experience, larmi modelesh pafund. Arredon ambientet tuaja brenda, jashtë, gjithçka, produktet papara europiane, çmime konkurruese, transporti keni faras dhe në shtëpi. Te rrugë e Durrësit ku ka qenë gjithmonë është Almeksi, 200 metra nga sheshi Skënderbej, sapo kalon misin e arsimit. Dhe tani Almeksi do keni në Grand Galeri atje në Izberisht Rotonda. Super, bravo, Almeks. Dhe me qëra fjala,
Le të shfrytëzojmë këto minuta pauze, zonë e zotri, me të ftuarit e mi dhe me shumë nga ju që po na shikonin nga Shqipëria dhe nga gjithë diaspora. Ju falenderoj shumë. Pa fund mesazhet tuaja. Ai lexoj për çef pas emisionit po, sigurisht. Mund të më vini dhe emrin tuaj. Mund të kërkojmë kontakte, mund të komunikojmë. Kuj dihet jetës, mund të bëjmë gjëra të bukura bashkë, po patjetër. Vini dhe emrin tuaj. Falenderit. E erdhi vera. Temperaturat po rriten. Ku është Ledio? A, po, po, e se edhe kjo, po, sigurisht, po. Sepse, duhet thënë, po, në La Prak, zërja zotri, kotë vështira po kalojmë, dhe ju dojtë të blini me të shmime të lira, e po të shkoni në outlet La Didas në La Prak. A, po, ka lënam, po, është hapur një po bëhet nami atje. Po, se shqiptarën zitojnë në përgjithësim, nuk kanë mundësi të gjithë të blejnë në për dyqane luksi. Në outlet Adidas La Prak. Oferta të vazhdojnë, imagino, dhe outlet, dhe oferta. Ju e dini të gjithë, është i pari outlet me produkte sportive originale, gjithçka me 50-70% ulje, zitoni se e në kohë, kush nuk ka shkuar akoma, të gjithë të outletin La Prak, nëse keni pyetje, mund të shkruani direkt në Instagram të outlet Balkan Sport, ose në Facebook të outlet Reebok Adidas Albania. Por ju që jeni nga rrethet, dhe nuk vini dot La Prak, e dini vetë ku mund të gjeni ofertat më të mira, intersport.com.al është webi ku ju blini online. Bravo Petro, bravo Klodi, të paparej. Super sport, super produkte sportive në outlet Adidas në La Prak. E me gjitha fjallë dhjo, po, tani të vemi të karrieri, një markë kondicionimi niveleve të larta. Imaginoj, gjeni të shpia e Bardh, për shumë, ka shpia e Bardh ka karrierë. E gjeni të kjo e Michelangelos, këtu këmet e kula shpesh në Vatikan, po bo, të Shapela Sixtin në Vatikan, është karrierë, tani imagino ka ardhe në Shqipëri. I do thonë, Jarjan, po qënë si ka ardhe, si shme është të fryjë ajer. Jo, kujdes, ka marka e marka. 120 vjetë më parë një inxinjer, i quhet William Carrier, Amerikan, bërë një revolucionarizim të kondicionimit në botë, dhe atëherë ai ishte vetëm 25 vjeç, imagjino. Luksi garantuar, çmime konkurruese, eficiencë maksimale energjie, kurse shumë. Kursimi pa parë te karriera Albania miq. E është zgjidhja perfekte për të gjithë ju. Ndërkohë mos harroni showroomin përveç webit Karriera Albania, showroomin e keni pranë Alpa Center, ngjitur me Hotel Hiltonin, kur jeni unë asnjë zbret poshtë. Çfarë prisni nëse doni të ndjeni president, zgjidhja është vetëm karrierë, unë e kam bërë për vete. E Ledio, të vinë ato dhe rikthehemi në studio me Agron Dukën, i cili ka marrë, jo, nuk e bëjmë atë tjetërën, e rës tjetër, s'ka problem, pauzë, pa marak. E, me Agron Dukën, me Arean Curin, me Ervin Karamuqo, zëja zotëni, pedagog, Ervin Karamuqo është pedagog, tek Universiteti Drejtësisë i Kriminologjisë dhe Kriminalistikës, pjesë tashmë e emisionin Zonë e Lirë, kënaqemi çdo javë me Karamuçon, kemi gjithmonë gjëra të reja dhe kurioze për ju. Edhe sonte për shembull, mjafton të mos të vizni. Jemi me Ilir Kullën, ekspert i sigurisë kombëtare, gazetar i vjetër, njeriu që di shumë çka dhe thot ato çdo vet. Bart Kadilli nga Partia Demokratike, ase vulës, ase jo vulës, që vrim vete Bart Kadilli dhe marrin vesh planin e tij sonte. Adriatik Lapaj, i cili bën namin në rrjetet sociale. Fjalët e Lapaj të arrin qindra mijëra kë pa para. Edhe Ervin Bushati nga Partia Socialiste, Ervin Bushati që nuk hoqi dot dorë kur nga mbrojtja e një partia që vetëm se fiton, pyeton. Vetëm se fiton. Dhe duhet patjetër një avokat si Bushati ta mbrojë vetë kur fiton. Të vinë ato, Ledio.